Respect aan Zoer. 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 Ministria e Kulturës edhe atjetër që do t'i rinë. Këtë apo të kjo është po të përshinë e në e? Nuk janë gjëra fejtësore që do t'i shohim me kujdes që t'kemi. A do t'i kemi qatë, një gjëra në qatë këtë ishë. Se mu shëni që i vetë bërë, për është vetëm me betëm. Ska heko në qatë. Ata një që vjetë? Po, për s'ka herë për atë pak. Ashtë vetëm së të fërë këtë orë. Në po në kumë një të qërë dëmë. Ashtë kënë magazinë. Masë në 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 bërë. Ka problem? Ka pas, edhe ka pas disa qarje, por këtu kena pas një problem, sepse kjo si nërtes, është nërtu, kanë spitën biturat, kanë hyjë modifikime shumë si nërtes. Po a kanë spital, ka pas një problem, kur është, kur kënë, kur është ba mani e ba kopshtë, mas kopshtë është ba turbulent, Në hyllin. Në pas kemë të presërit, jo? Jo, kemë, kemë edhe si, për kemë më shumë. Se të përshën ka pësu, sepse kjo është kryesore. Jo, këta janë... Në të skatë. Këta janë? Jo, i po të kohës qërtimit. Mas në vajtës. Ashtë Ivan Dias, Pater Zefi, Antoni, janë shumë. Pater Zefi në kam pasë shumë mikë. Këtë pasë shumë mikë. Këtë pasë shumë mikë. Këtë pasë shumë mikë. Po, pasë shumë mikë. A do një me pina i këtë rafi? Më thoshtë e mu ti duhet bëhesh kryetari Partisë Socialistës, se vetëm ti si jelë në vedhe ata komunistë. Jo, farim dhe e thjesht për poqu. Me këto situatë, kërim pas shumë... Këto kena një mendës, si kena pas përdor, vazhdimisht për parë, bashkë me morë të atë këto si kena, për të varëshëm. Kena për parë në kanë hanga rrasë 60.000, sepse s'kena mujtë me pranu ma të e përsës mundësia. Kurse tash, ata si janë kanë për parë, janë balë mas prej tërmetit, është kanë metë edhe po shpinë edhe po... Po basë e në bashkëpunojmë, mund të bashkëpunojmë në përdojtë? Edhe në e në të përdojtë, është e këna po në përdojimin e mens për të dyjonë. E këna përdojtë për... Tu këna si mens, e këtu për desë se këna...
Du får en mänsklig sida. Du vet hon är du? Ja. Säger ni du? Hamma ku jeni ju? Në për dorën, mama. Në për dorën. Si e? Si e ku jeni? Si e jeni? A të vjeqë? Këti, sa vjeqë? Sa vjeqë e? A jo pol ma shumë gëshirë. Kërse prëna njëse. Ti për Kristiani, shko t'i zë? Shko t'i zë? Këtë e Kristian, këtë e zëti përdojnë Kristiani? Qi pas ke bo flowe me gjellë, ja? Bravo! Gëzuar? Gëzuar, gëzuar dhe juve. Bravo, të Gëzuar? Dore. Qa keni nevoj në toni? Po t'ishtë do meni vetë, pa problem, po qa keni nevoj edhe bëjmë në një bashkurim me të menca dhe me kësër? Pa të binarës, kem nevoj të momentarës dhe pa përdojnë dhe të menca dhe të menca dhe të menca. Ajde, levduj qoftë. Pa të binarës dhe ju të menca.